Jau përshëndetje tje kredhemi së ardhët e një video tjetër për gaming. Sot kena me vazhdu pjesën e 6 me lojën Internet Cafe Simulator 200. Shkojmë. Shtë në lojë që të fara adaptiri telefonit. Ferre. Shkojmë qëto. Ishtë ta mushi që të fresë. Në e pak zonin se po njët e na dy her po njët loja dhe në kamera dhe kështu këte jenë të e bëhet jenë që të jenë të e bëhë masi këtari që që mos me nëni që s'jom të agjë në pak të në s'jom të agjërua ma kështu në masi këtari për të bëjnë e video më i me pidi shka atë e se se nuk jëmë të mujtë në kemë me agjeru drejt për të kalëzoj se për kalëzoj se jo po jëmë në atë shkollë i kam orë një mojt me kërë në në po jëmë në shkollë në një mujtë dit nuk mojtë dhe me thëmë me agjeru po ku me provuve është hanë me agjeru që është në atë e kadrit kur është se vapi maj malë edhe të provuve që që dhe këj gati vësë së pas ka flejnë të vla vësë së ka zonë rrugë, hajë që këmë nëjtë që ju ka gati me nefti me në nërë rrugë Sil në qëtu i diri sa të më bjenë vetë në më flejtë i do së në vishë ku qëllë e pikafi në në mërë Ajo së të kumë Stop the job. Maj se ta shkëllekta edhe me bo me ikën e kina banciri, nga që banciri është e aj në përse faktura në pagurin, paramina që kina pagur elektrikën paramina Sto aqui da primeira vez em camisa do Lord. I do not suggest it. She's really comfortable with me.
Ok. Vicino proprio di là. Apriamoci qui. Mi apre la porta. Uscire da street frame, questa simulazione qui. Ok, scendo un po' frame, questa simulazione tu. Play. Kapak tutaftan. Fuori che una buca un link a vedere perché come c'è ma qui c'è qua c'è che voi l'inni qua per c'è si che è la mia beh ok questo. Posso fare cose più buone? Sono più buone, ma fatto ce le voglio.
Apri ci con classe che no? Non fa con i piedi che dopo ne con lui. C'è anche un youtuber. Mi sento voi che non mi fate uscire in questa parte. Senti un attimo. Mi è fatto uscire sto. Cosa può nessuno? Ma c'è da c'è da chance se sono ci può vedere prima se ne faccio un'idea di comunità ho già scelto una prova d'ansia. Non ci che panzeri a conciont conciont spra spra di sani scegliamo e deve non c'è conciato sta scegli se si accoglie se non può scegliere di push e mi piace. Ja, auf Schienen ab, aber wenn er rot die kommt, der hin. So, die wäre auch schon mal rot. Pack. Thank you.
se dopo ogni step è venuto ogni step altro non può aprire di danno. Opět je mačí, kdo kde na tom videu je person, ten internet kafe písa je Josh. No zároveň mu bylo like, share, komentář, subscribe, šíjem videom těter. A čelím sa na tlět. Šíjem.